Neve na ndodhi një fatkesi dhe vllajin e pam në varrimin e kunatit, edhe pasaj që aty nuk e pam më, nuk erdhi në shtëpi tha mami. Ne ikëm për në Itali, edhe mami tha që vllajin nuk është kthyer në shtëpi. Ai kishte emigruar në Greqi në vitin 93-94, edhe shpesh herë thoshte që do iki prap, por ne nuk dim asgjë për fatin e tij se çfarë është bërë. I kujtohet muaj nëntor. Nëntor, nëntor, pikërisht 1998 dhe ka humbur pikërisht nga Tirana, po. Nga kryeqyteti. Po. Mami i pyeti shokët që rritë dhe me ato dhe thoshte që se kemi parë, dikush thoshte kemi parë, dikush nuk e kemi parë dhe nuk ashtu. Mami e kërkonte gjithmonë, gjithmonë. Ndërkohë është e habitshme që askush nuk e pa vllajin tuaj nëntorin atij viti, asnjë shok, asnjë familjar. A kishte komunikuar me dikë? Jo. Se edhe telefonat ko vllai nuk ka pasur, siç më ka thënë mami dhe ka qenë një vit që telefonat nuk ka qenë. Po. Po. Që gjithë njerëzit kishin një aparat celulari siç është sot për shembull, po. Edhe që atëherë ne nuk e kemi parë më vllai, nuk kemi marrë ndonjë lajm, nuk na ka thënë dikush që është këtu. Në çfarë vendi të Greqisë kishte jetuar vllai juaj? Në Kretë. Jetonte i vetëm, me shok? Me shok. Na kanë thënë që kanë qenë me disa shok nga Dibra. Sepse edhe përpara se të humbiste, ka shprehur dëshirën se donte të largohej sërish në Greqi. Po. Do shta, e keni menduar ndonjëherë që mund t'jetë rikthyer sërish në Kretë, aty ku kishte jetuar më përpara? Nuk e di, ai e njifte mirë Greqinë se ka paspunuar atje thoshte. Gjithmonë si shtregonte mami. Por nuk kemi ndonjë lajm që dikush na e ketë prur lajmin që vllai ndodhet në Kretë. Flasim pak për jetën e vllait, vitet e fundit përpara se të zhdukej, jetën që ai bënte në Tiranë. Po si të rit, kishte shoqërinë aty, në 97 erdhi në Itali me mamin, ndej një dy muaj tek unë, pastaj u kthy për në Shqipëri. Edhe një jetë normale. Si diem të ri, një jetë normale aty. Ne kemi jetuar ke Oxhaku dhe me shoqërinë. Zona e Oxhakut. Po. Ndërkohë që na keni vënë dispozicion edhe këto foto. Foto që ka qenë shumë i ri. Sa vjeç ka qenë vllai në këto foto? 21. 21. Po. Do të thënë 21 vjeç i bie pikërisht edhe ai vit kur ai humbi dhe kanë qenë, janë fotot e fundit që ka shkrepur përpara se të humbiste. Po. Dëgjova në kronikën që kishte përgatitur kolegja Elda Lamja, që përpara se të humbiste, marrëdhëniet nuk ishin fort të mira mes nënës dhe djalit, ndoshta për shkak dhe disa sendeve që ai kishte marrë në shtëpi. Po sepse çfarë kishte ndodhur? Prandaj po të pyes, të flasim pak për jetën e vllajt për të kuptuar se çfarë mund të ndodhur edhe me jetën e tij, për të ngritur edhe ne ato pistat tona. Besoj se mami dhe babi nuk donin që t'u largonte vllai, kupton? Se edhe ai si duket nuk ka pasur mundësi ekonomike, mbasi ka marrë ato edhe për të bërë udhëtimin drejt Greqisë. Mendoj unë. Kjo është mendimi im, po. A kishte ndonjë motiv, ndonjë arsye që vllai juaj të humbiste kontaktet, nëse ai vërtet udhëtoi nëntorin atij viti drejt Greqisë? Mbriti shëndoshë mirë. Unë nuk e di sepse nuk e kam jetuar nga që kam qenë në atë kohë nuk ose vinë shumë shpesh në Shqipëri, telefona nuk ka pasur dhe mund ç'na ka thon mami. Çdo gjë që ma ka thon mami unë mbaj me ato detaje. Që fatkesisht nëna ju është larguar nga kjo jetë. Po. Me një breng për djalin. Po. Nuk e mësoj kur të vërtetën. Jo. Ju si familjar të gjithë dyshoni se ka ikur, por në Greqi mendoni. Ma të shpresë jetojmë se mund këtë ikur në Greqi. Po kush do që ta ketë parë, të na japi një lajmë, si do që tjetë. Të pak në të adim ku është vllai. Si do që tjetë.